Shohim pak disa zhvillime të fundit nga Kosova. Policia është sulmuar me mjete shpërthyese në Mitrovicën e Veriut. Ngjarja ka ndodhur rreth orës 2:20 gjatë natës tek qendrat e kontrollit teknik të automjeteve. Përmes një njoftimi, policia tha se në drejtim të zyrtarëve policor është hedhur një mjet i dyshuar shpërthyes. Ky incident vjen pas disa rasteve të raportuara për djegje të veturave me targa RKS në veri të Kosovës, zonë banuar me shumicë serbe. Zyra për Kosovën në qeverinë e Serbisë ka reaguar duke akuzuar kryeministrin e Kosovës Albin Kurti se po shkakton kaos e po krijon një krizë të re. Djegja e veturave ka filluar vitin e kaluar, kur nisi procesi i riregjistrimit të veturave me targa KM në targa RKS, pra Republika e Kosovës. Targat KM, Kosova Mitrovicë, lëshohen nga autoritetet e Serbisë dhe Kosova i konsideron si ilegale.